Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu ka mbyllur fushatën elektorale në kuadër të zgjedhjeve të 14 majit. Në një konferencë poshtypur përballë gazetarëve, Mediu i kërkoi votën qytetarëve në mënyrë të tillë që ata të marrin në dorë fatin e tyre. Zoti na ka fal çdo gjë në këtë vend mrekullueshëm, po për fatin e keq, ai po braktiset. Mbi 800.000 shqiptar janë larguar nga Shqipëria për shkak të kësaj qeverie, për shkak të pavarfërisë, për shkak të pasigurisë dhe mungesës shpresës. Askush tjetër, por vetëm ti, mund të ndërtosh të ardhmen tënde, mund të lumturosh familjen tënde, mund të bësh Shqipërinë ashtu si që meriton. Ne sot kemi vetëm një problem të madh, dhe kjo është qeveria socialiste. Për buzja që ka për shqiptarët. Mediu u bëri thirrje qytetarëve që vetëm duke votuar në datën 14 maj mund të largohet e keqja duke u bashkuar me gjithë shqiptarët e mirë.